nuk janë histori filmi, nuk janë legjenda. Janë letra reale të shkruara nga shqiptar që po dëboheshin nga shtëpitë e tyre me frikë, lot dhe shpresë se dikush diku do t'i dëgjonte. Në fund të shekullit E dhe fillim të shekullit E, mijëra familje shqiptare u detyruan të largoheshin me dhunë nga trojet e tyre, veçanërisht nga Sanxhaku i Nishit, Kosova, Maqedonia Perëndimore dhe më vonë Çamëria. Këta njerëz quheshin muhaxhir refugjat në tokën e tyre. Në arkiva osmane, austriake dhe shqiptare ekzistojnë letra ku shqiptarët përshkruajnë dëbimin. Në njërën prej tyre, një banor nga Sanxhaku i Nishit shkruan se fshati i tij u dogji brenda një nate dhe se familjet u larguan vetëm me rrobat e trupit. Ai përmend gra dhe fëmijë që vdiqën rrugës nga uria dhe të ftohtit. Në letra të tjera drejtuar autoriteteve osmane, shqiptarët shkruanin se tokat, shtëpitë dhe varret e të parëve po u merreshin dhe po u jepeshin kolonëve të rinj. Ata nuk kërkonin pasuri, kërkonin vetëm të mos largoheshin nga shtëpitë e tyre. Gjatë luftërave ballkanike 1.912.193, situata u përsëri. Ka dëshmi dhe letra që flasin për dëbime masive të shqiptarëve nga Kosova dhe zonat përreth. Konsujt të huaj të kohës raportojnë për karvane njerëzish që lëviznin në këmbë, me fëmijë në krah, pa ditur ku do të shkonin. Një tjetër kapitull i errët janë letrat e shqiptarëve Çam, në vitet 1.924.194. Disa prej tyre u shkruan nga kampet e refugjatëve në Shqipëri. Në to përshkruhet se si u dëbuan nga shtëpitë, se si pronat u konfiskuan dhe se kthimi u ndalua përgjithmonë. Këto letra ekzistojnë dhe ruhen si dëshmi historike. Ajo që i bashkon të gjitha këto letra është një fjali që përsëritet vazhdimisht me fjalë të ndryshme. Po largohemi jo se duam, por sepse s'kemi zgjidhje. Shumë nga këta njerëz nuk u kthyen kurrë. Shtëpitë e tyre nuk ekzistojnë më. Emrat e tyre u zhdukën nga regjistrat, por letrat mbeten. Ato letra nuk janë vetëm dokumente. Janë zëri i shqiptarëve që humbën shtëpinë, por jo kujtesa. Dhe pyetja që mbetet sot është kjo: sa prej këtyre historive i njohim vërtet dhe sa prej tyre janë harruar me shëllim?